tashmë nuk ka ndonjë çudi. Zotëri Biret, flasim pak po. Për numra tashmë, duke qenë se demokratët, Partia Demokratike është ndarë në disa copëza apo jo, paktën me sa konstatohet. Është zoti Berisha, zoti Basha, jeni edhe ju në rastin konkret. Po shpytja? Pytja është, a i keni numrat për të bërë faktor? Me këtë do të bashkëpunoni? Do të keni pjesë të këti misioni, aksioni opozitarë për zgjedhjet e 2025-s edhe emrat të ri, Lapaj, Shabani, Qori, e tjerë? E kuptova këtë pytjen, e kam dëgjuar dhe herë tjera e lirë, unë të falenderoj që e bëm këtë pytje, sepse më jep rastin për të bëdhën një përgjigje. Shpresoj jo të njëjtën. Nuk është turp të jesh i vogël. E zëmë si ku jemi të vegjel. Nuk është turp të jesh i vogël. Turp është të jesh i vjetër. Turp është vazhdosh të qëndrosh me metodat e vjetra dhe të servirësh shqiptarve po të njëjtën gjell të ftot 33 vjeçare. Kështu që kjo është pjesa e parë e përgjigjes. Për numrat më thatë, mua më rezulton, dhe që në edhe i sinqert, që tek Partia Socialiste ka vetëm një emër. Asi tjetër nuk bëzan aty. Është Edi Rama. Je parë skena se si që bëhet në asamblejtë e tyre, në grupin parlamentar, po, rrinë gjithë, zdin asgjë. Po, ama socialistët janë bashkë, nuk kanë fraksion, nuk kanë fraktura. Ta them. Pra është vetëm një zë, praktikisht është një. E njëjta histori replikohet edhe në Partinë Demokratike të Sali Berishës. Një emër ka aty. A i përcakton gjithë shka, kështu e ka bërë gjithmonë, jo ka qenë mënyra e të drejtuarit partisë, kur ishte në kryet të partisë, na i mua më rezulton edhe në terma të numrave që nga ana tjetër vetëm dy njerëz janë. Rama, Berisha. Nga ana këtij, ka njerëz të cilët e mendojnë ndryshe. Me kuptova. Të cilët kanë mundësin, nuk po them që bëjnë konkrete, kanë mundësin që nëse bien dakord për disa çështje bazike, drejtësia e mbështetur pa asnjë lloj kushti. Raportet e Shqipërisë me perëndimin sa më të shëndetshme në interes të shqiptarëve, listat hapura, jo thjesht si synim në vetvete, mundësi dhe akses edhe gjithë personazheve politike, flukseve, partive, jo parlamentare, që deri dje u është mbyllë dera, që mund të bëhemi bashkë, duke ruajtur gjithë se cili individualitetin, duke ruajtur gjithë se cili sfumaturën e vetë, po duashti dhe programatore, nuk ka asnjë lloj problemi në këtë mes, por që bjem bashkë për këtë gjë. Dhe me gjitha, të përcaktimin e numrave, kam përshtypjen që nuk është se sa këtu lartë tek ne janë këto numra, por se sa tje poshtë tek qytetarët janë këto numra. Dhe unë di që spakun e mbështesin 70% këj televizion. Në fakt, në sondazhet e vete që ka treguar, sondazhet ka treguar që 70% e tyre mbështetin spakun. Sondazhet e këtij televizioni kanë qenë vetë prezent që për listat e hapura bërë 2 apo 3 muaj më parë kanë qenë 80% që i mbështesnin sepse kuptonin që mbështetja këtyre është një instrument në dorë të qytetarëve për ta ndërshkuar të vjetrën dhe për t'i hapur dyert së res. Kështu që këto janë numrat real, sipas me vlejnë në politikë. Po, votat mund t'jenë, sepse ka elektoral të pavendosur, ndoshta që s'del fare, të votojë edhe do një alternativë, në rastin konkret mund t'jetë e juaja, po unë flas për strukturat, për forcën politike, dhe me qënë se jemi këtu, do duket si pyetje e njëjtë, po e thënë ndryshe, ju tentoni që të bashkoni brënda forcës suaj demokratë pseoj që janë tashmë tek zoti Berisha, apo tek zoti Basha, dhe cili është mekanizmi? Dakor, ju e thatë, duhet ndajnë ca parime. Përqasja ndaj sistemit të drejtësisë, listat e hapura, këto le të themi standardet e demokracisë. Po a keni një strategji, a ju duhen se kjo është e rëndësishme? Atë kjo nuk është histori që na duhen ne. Për ta bërë të qartë për këto. Po edhe do t'ju duhen. Se ky vend ka njohur vetëm dy forca të mëdha politike apo jo, sepse aq jemi. Ky është synimi për të prishur duopolin e deritanishëm. Për ta bërë këtë, unë besoj që duhen sigurisht njerëz. Dhe unë thash që shifrat që thash pak më parë janë atje, në bazë, janë të njerëzit, janë të qytetarët. Ajo se çfarë kemi për detyrim, ne, që kemi një lloj mandati për fajsimi, është që t'japim modelin dhe shembullin. Dhe nëse, besoj, e keni dëgjuar, që edhe a ditë, kur grupimi politik hyni u prezentua, thirrja jonë ishte për çdo deputet, opozitar, kemi të qartë,
i cili pranon, pikërisht pranon, ta themi, pranon këto tre kushte cilat janë bazike. Listat e hapura, mbështetja ndaj drejtësisë, dhe streti, ruajtja e raportit. Dakor, Zoti Alibea, ndoshta mund t'i pranojnë të gjitha këto kushte, po fakti që janë në një emrus për bashkët që është Zoti Berisha, kanë pak të vështirë që të përqasen kundrejt jush. E kuptoj, ajo që ka ndodhur në këtë kohë, brenda Partisë Demokratike, tashmë ka qenë pikërisht kjo. Do duhet, edhe një kusht i katërt, ta quajmë një kusht katërt, do duhet të sakrifikosh karrierën, që do thotë, nuk do duhet të nisesh nga fakti a siguron apo nuk siguron një karrierë deputeti për nesër. Kjo që po themi ne, e ka këtë lloj vështirësie. Tek ne, dhe ky grupim, nuk ka karrierë dhe nuk ka karrige të sigur për deputet. Kushdo që e meriton të përballet me qytetarët dhe ledvi, është i mirë se ardhur. Ama, historira për të garantuar karrige parazitësh deputetësh nuk ka. Pasaj tjetra që është dhe më rëndësishme. Po e them që jo vetëm që është e hapur për deputetët të cilët mbajnë këtë lloj qëndrimi, por i thash edhe për subjekte dhe fluksa të tjerë jashtë parlamentare, që të jemi të qartë. Nëse ka sot një nevojë të madhe politika shqiptare, politika e vjetër e mbykur shqiptare, është që ka vendosur një dig ndaj çdo fluksi të ri, të krijuar rishtas apo më herët për të ardhur në parlament. E mbyllun dikur me hersin e madhë, e mbyllun me pragun zgjedhor, tashmë e mbyllun me sistemin e listave të mbyllura. Filloi kjo histori që në fakt që në 2008, për të qenë korrekt me historinë, që me paktin Rama Berisha të 2008-ës, ndaj, unë besoj që sot është mundësia që ky bashkim në vlera, se këtë duhet ta them, e kam dëgjuar të historinë e bashkimit, ëh. Bashkim, jo, nuk mjafton bashkim. Bashkim në vlera. Bashkim me si ai që bëri Rama në 2013, e mbani mend apo jo? U mblodhën gjithë qelbësirat për të rrëzuar qeverinë e atëhershme? Jo, janë amoralitete politike. Sot, bashkimi do duhet bëhet mbi këto vlera. Dhe kushdo që i pranon, shtë i mirësa, jo është i mirësa ardhur, ka vendin e vetë për të kontribuar, asnjëri nga ne nuk ka skeptrin, as ka monopolin. Kushdo që pranon këto rregulla, listat hapura, dhe me këto 3-4 element, si vlera politike, ka detyrimin historik e patriotik për të qenë pjesë e për të dhënë një zë shqiptare tek e fundit, janë ata që e vendosin, dhe janë ata që kanë nevojën më të madhe që injektojnë këtë nevojë për bashkim të vlerave. E kuptova. Kur do lançohet emri i partisë së re, do të jeni ju kryetar, po apo jo? E para, kjo është një pyetje që është bërë disa herë, që këtu fillon edhe diskutimi apo dhënia një modeli ndryshe. Nuk do të jetë një formacion politik me një emër të veçantë. Ndryshe nuk do të bëni gjë, vetëm do të replikonim edhe një herë këto partitë e vjetra. Partia e Ramës, Partia e Berishës, e më radh. Po si do të quhet? Do ta them. E para është modeli. Modeli sipas cilit do duhet të gjithë kontributorë, dhe unë besoj janë shumë kontributorë, së është momenti sot të bëj me dije, ca mund të kitë marvesht, edhe të tjerë do t'jenë, do t'jetë një model i funksionimit të një subjektit të ri. Model që se kemi parë më parë? Sigurisht. Sepse rrisia këtu qëndronë,